BE-ja, SHBA-ja dhe gjithë partnerët e tjerë janë duke i vazhduar programet që janë në interes Kosovës, për shembull ato me FSK-n. Por me shtetë, duke të reguar qartë, ku është pajtori, edhe nuk mund të mos temi që me shtetë dhe shqytari Kosovës preket në një dështar direkte nga mos pasja qartë që në këshirin e Evropës, që një institucion që i mbron edhe më shumë të drejtat e shqytarit të Kosovës. Mos harojmë që Kosovës është në sankcionin nga BE-ja. Edhe kjo e prek shqytarin Kosovës, sepse i mohot Kosovës qasja në shumë programit të BE-s, nga cilat në fundët të përfundën përfitonin qytetarët e jo qeveria Kosovës. Pra, kemi fatë që bashkia ndërkombëtare është shumë e qartë në adresimin e asaj se kush është pajtor, kush është përgjegjës për këtë. Jo qytetarët, jo Kosova, por qeveria aktuale. Gjithsesi, unë përmenda edhe pak më herët nëse kjo është karta e fundit apo një përpjekje e fundit e Albin Kurtit për t'i treguar seriozitetin në mënyrën e tij ndërkombëtarëve që unë jam gati për të ofruar një draft statut, edhe pse më herët e ka pas paralajmëruar zoti Arifaj që nuk më pëlqen drafti i propozuar apo plani franko-gjerman, do kisha dashur ta shkruaj vet një draft statut për krimin e asociacionit komunave me shumicë serbe dhe në fakt këtë po bën, nuk e dim ka nisur një punë apo jo, po dy javët përpara besoj se janë shumë pak për të hartuar një draft kaq të rëndësishëm e për të marrë konsensusin edhe në të ndërkombëtarëve, por është një draft statut i konsultuar me opozitën dhe në këtë rast dua ta lidh pak edhe me PDK-n e zotit Kresniqi dhe takimin që patën së bashku në fillim të javës? Jo, nuk ka draft statut të ri, nuk ka parë askush një draft statut të ri. Ne s'kemi parë as të vjetrin, po. Ka dalë nëpër media dhe kemi patë gjithë në parë. Ka qarkullu në media sa e faktikisht draft statuti i saktë, kështu që i dim fort mirë se çfarë ka në përmbajtje ai draft statut. Po ndoshta dhe Albin Kurti është përmbajtur këtij drafti. Po nuk po shohim që është duke u përgatitur një draft statut i ri. Edhe përsëri Deniza, ka kalu treni, ka kalu koha e draftimit të draft statutit, përpilimit të draft statutit. Sot është koha që ai draft statut të shkojë në gjykatën kushtetuese. Kjo është kërkesa e Bashkisë Ndërkombëtare për gjykta Këshillin e Evropës. Pra, ka kalu është, mës të shpresojmë, mës të mbajmë gjallë shpresën për të jemi realistë, të pranon që në ka ikur këtë tren, dhe të shohim gabimet, të nxjerrim mësimet, edhe të ecim për para. Po edhe, ata që janë përgjegjës duhet të paguajnë çmimin për këtë dështim. E kuptoj. E dita pak më parë edhe i konsultuar apo jo edhe si qëndrimi i qeverisë së Kosovës, meqense zoti Kresniqi ka qenë i vetmi lider i opozitës që është takuar me zotin Kurti në fillim të kësaj jave. Është diskutuar për Kosovën në Këshillin e Evropës dhe gjithçka ndodhi përgjatë kësaj jave dhe me zotin Kresniqi? Jo, nuk ka pas diskutime për Këshillin e Evropës. E kuptoj. Shumë thjesht. Zoti Arifaj, nëse Memli Krasniqi do të ishte sot kryeministër në vend të Albin Kurti dhe do të gjendej në këtë situatë përballë ndërkombëtarëve, përballë presionit për të kaluar, për të çuar paktën draft statutin për asociacionin në kushtetuese, duke pasur datën 17 maj si afatin limit, meqense edhe Gjermania vetëm pak ditë më parë tha që Albin Kurti ka kohë deri në minutën e fundit që ta bëjë Kosovën pjesë të agjendës së KIS. Ju si këshilltar politik i zotit Krasniqi, çfarë do të sugjeronit? Po, është moment i vështirë tash, përsëri po themi, është dashur, sigurisht, në këtë moment kemi shkurt. Duhet të dërgohet draft statuti në gjykatën kushtetuese. Draft statutin qeveria e Kosovës ka mundur ta përpiloj shumë më herët. Dhe ta përpiloj vetë, mos të pres nga bashkia ndërkombëtare. Kjo fundja dhe i është kërkuar. Ka pas organizata ndërkombëtare që i kanë ofruar mbështetje asistencë qeverisë së Kosovës. Në letrën e dërguar dje nga Ministria e Jashtme përmendet një version i draft statutit i përpiluar nga Friedrich Ebert Stiftung, pra një organizatë qeveritare gjermane e afërt edhe me partinë në pushtet, me qeverinë, pra edhe e cila i ka ofruar për kraje ka përpiluar një draft statut një herë. Dhe ja ka ofru si model në bicilin mund të punoj qeveria. Qeveria i ka humbur të gjitha këto raste që ta parpiloj vetë draft statutin, që pasaj ta dërgoj një draft statut të vetin në gjykatën kushtetuese, e jo një të ardhur nga jashtë. Pra, ka aqë shumë hapa
në të cilët ka ngjecur, ka dështuar qeveria Kosovës, sa që sot është vështirë të thuhet se si mund të dalësh nga kjo situatë. Sikurse edhe para arsit të Zotit Kurti, ja, të mos harrojmë, flasim për Zotin Hoti, flasim për Zotin Aradinaj para ti. Po, e çka ta Deniza?